me 15 arrestuar, Lefter Koka ish ministri i mjedisit, Alqi Blako ish sekretari i përgjithshëm në Ministrinë e Mjedisit, Mrel Mërtiri, pronari i Altek Energy në Kërkim, Klodian Zoto, administrator i kompanisë koncesionare në Kërkim, Erion Murata, antar i Komisionit Prokurimit në Kërkim, Bledar Karoli, ish zyrtari i Ministrisë së Energjisë i arrestuar, Taolan Tusha, drejtori i infrastrukturës në Bashkinë e Tiranës i vetë dorëzuar, Namik Simigjiu, ish antar i Komisionit Prokurimit i arrestuar. Jetmir Lapa, i punonjë si qëndrës kombëtare të biznesit. Të gjithë këta tani janë, do më thënë nga Lapaj, janë në arrest shtëpie. Atëherë, Lapaj punonjë si qëndrës kombëtare të biznesit. Pëllumb Abeshi, ish zyrtari i Ministrisë së Mjedisit. Alba Thoma, ish drejtoresha juridike e Ministrisë së Mjedisit. Balbona Ballgjini, antar i Komisionit të dhënies së koncesionit. Sidita Temali, antar i Komisionit të dhënies së koncesionit. Dhe Tleva Kondi, antar i Komisionit të dhënies së koncesionit. Cilena Tola, punonjë se qëndrës kombëtare të biznesit. Këto janë 15 emra, disa në arresti, disa të arrestuar, i vedorzuar tushat e tjerë në arrest shtëpie. Bushkura e fëmën bashkë, cila është akuza e SPAK? Konkretisht, cilat janë provat që ka paraqitur prokuroria posaçme për 15 akuzuarit? Për pjesën më të madhe të listës, akuza kryesore është ajo shpërdorimit të detyrës me përjashtim të Alqi Blakut, i cili akuzohet dhe për korrupsion dhe ku përmendet një episod se si baba i tij, i cili kishte një fabrikë birre në Korçë, ka marrë një makineri e cila është paguar nga aparatet e kompanisë Zotët dhe Mërtirit me vlerën rreth 120.000 euro. Është edhe një episod tjetër që lidhet po me Zotin Blakut, bëhet fjalë për funksionimin e Zotit Vladimir Bezhani, si këshiltar në Ministrinë e Mjedisit, por ndërkohë që ishte këshiltar i Ministrit të Mjedisit dhe në këtë ministri, pagën e merrte tek një nga kompanitë e Zotës dhe përgjatë këtyre viteve mendohet që ka përfituar një shumë prej rreth afërsisht rreth 70.000 eurosh nga kompania private. Ky ishte personi kyç në këtë ministri, i cili dokumentet që posedonte Ministria e Mjedisit ja ka vënë në dispozicion përmes emailëve Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri. Kishin dokumente që kishin të bënin me planet që kishte qeveria shqiptare dhe institucionet shqiptare për çështjen e menaxhimit të mbetjeve. Pra plane konkrete, financime të ose bashkëfinancime me autoritetet ndërkombëtare dhe studime të ndryshme për të kuptuar panoramën si si ishte çështja e mbetjeve. Këtë akuzë lidhen direkt me Zotin Baku, i cili në gjykimin tim në dosje është edhe personi që merr pjesën më të rëndë. Hetimet e SPAK-ut për fat keq ne këtu bashkë kemi diskutuar edhe dosjen e sterilizimit, kemi të bëjmë me një praktikë të ngjashme për mënyrën se si është formuluar koncensioni dhe bashkërendimi që të gjithë antarët e komisionit të vlerësimit të ofertave kanë patur paralelisht me Klodian Zotën dhe Mirel Mërtirin. Pra çdo informacion dhe emaili që shkëmbeshin ndërmjet Bashkisë Tiranës, Ministrisë Financave, Ministrisë Mjedisit dhe ministrive të tjera të linjës kalonin më përpara tek Klodian Zoto dhe Mirel Mërtiri, të cilët bënin dhe ndërhyrjet e ndryshme dhe sugjerimet e ndryshme. Që ta shpjegojmë, ky është një moment për cilin SPAK ngre akuzën, SPAK ngre akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe i ka marrë në pyetje për shembull Alba Thomon edhe një nga drejtueset tjetër Tleva Kondin, i ka marrë në pyetje dhe u është thënë, përse keni shkëmbyer imele me Zotin Mërtiri për çështën e këtij koncesioni dhe ka thënë që këto imele i kemi shkëmbyer me direktivë të Zotit Alqi Blako që mbante postën e sekretarit të përgjithshëm të Ministrisë Mjedisit, por duhet kemi parasysh Komisioni i Vlerësimit të Ofertave përbëhet nga antarë që vinë nga institucione të ndryshme. Dy antarë ishin të Bashkisë Tiranës, konkretisht zoti Taulan Tusha që është drejtori i rëndësishëm të Bashkisë Tiranës dhe zoti Simigjiu i cili është gjithashtu përfaqësuesi i Bashkisë Tiranës. Përfaqësuesit e tjerë ishin nga Ministria e Financave, nga Ministria e Energjetikës dhe për çudi pavarësisht dikastereve ku punonin, koordinimi i tyre me Mërtirin edhe me Zotin ka qenë i njëjtë, pra janë zbuluar në kompjuterin e sekuestruar të Klodian Zotës janë zbuluar emailet me të gjithë këta drejtues. Dhe kur janë pyetur për këtë, janë shprehur që direktivën për këtë komunikim dhe për këtë koncension e kemi pasur nga Zoti Alqi Blako. Një tjetër problem që SPAK merr shqetësim është edhe firma e cila ka bërë kërkesën për koncensionin dhe propozimin. I gjithë dokumenti i hartuar është hartuar në ambientet e Ministrisë së Mjedisit nga Zoti Bezhani, i cili ka plotësuar me informacion dhe më pas ia ka çuar Zotit Zotës. Është përdorur një kompani e regjistruar në Holand, nuk ka qenë regjistruar në Shqipëri në QKB, sikurse e kërkonte edhe ligji për këtë koncension që duhet të ishte regjistruar në Shqipëri. Edhe e gjithë procedura është bërë në bazë të kompanisë e cila ka qenë regjistruar në Holand. Dhe vetëm në ditën kur është nënshkruar marrëveshja në 2017 mes autoritetit kontraktues, pra mes Ministrisë Mjedisit dhe kësaj kompanie, është bërë regjistrimi në Shqipëri dhe një ide të kësaj kompanie që i rezultonte që ishte kompanie Zotos.
SPAK ka bërë një analizë edhe të veprimeve financiare ku rezulton fryrje e kostove. Në studimin e fizibilitetit, i cili duhet thënë është bërë i gjithë nga Zotu dhe Mërtiri dhe nga punonjësit e kompanive të tyre private dhe komisionit i është dërguar, thjesht për miratim nuk kanë bërë vëzhgime konkrete për të tetuar se sa që ndrojnë të shifra. Vetëm dërtimi i objektit, si pas SPAK-ut, kanë një fryrje me kosto prej 25 milion eurosh. Pra, nëse e gjithë kosto ja parashikoj që t'ishtë shkuar në 128 milion euro, si pas SPAK-ut 25 milion euro vinë vetëm nga fryrja kostove. Edhe kjo ka ndikuar edhe në faturën finale që është 29 euro për tonë. Edhe SPAK arrinë në përfundimin që fatura finale 29 euro për tonë. Për shkak të fryrjes së Kosovës dhe për shkak të mashtrimeve që ka bërë në studimin e fizibilitetit, është fryrë me të paktën 11 euro për tonë. Pra SPAK, në bazë të analizës së saj që ka bërë besoj me ekspert ekonomie, pretendon që kostoja për tonë do duhet të ishte të paktën rreth 17-18 euro për tonë, pra që institucionet e bashkisë do duhet të paguanin landfillin. Nga i gjithë investimi i premtuar nga kompania private, deri tani është investuar vetëm 30 milion eurosh. Aktualisht nuk kemi incinerim në incineratorin e Tiranës, pra aty bëhet vetëm depozitimi, bëhet ndarja manuale e mbeturinave, selektimi e mbeturinave, por aktualisht nuk kemi procesin incinerimit. Fitimet priteshin të ishin maramense për shkak përveç parave për tonë, që çonin 6 bashkitë e qarku Tiranës, pra Kamza, Tirana, Vora, Rogozhina, Kavaja, por edhe bashkia Durrësi që është jashtë qarkut, kompania private u merrte të gjithë kompanive të ndërtimi që depozitojnë dherat, pra bashkia Tiranës dhe bashkitë e qyteteve tjera, orientonin kompanitë private në bazë të një marrëveshje që kanë shkruar me kompaninë e Zotos, që kompanitë private dherat ti depozitojnë në ambientet të këtij inceneratori dhe ato groposen. Por, tjetër fitim që do kishte kompania përveç pagesave që bën për tonë konkret, është fitimi që do kishte nga shitja energjisë elektrike dhe fitimi që do kishte nga shitja skrapit. Pra, SPAK-u ngre akuzë për fitim të munguar. SPAK-u ngre akuzë edhe për fitim të munguar në raport me kompaninë. Këto akuza lidhen me Zotën edhe me Mërtirin, të cilat përfshihen tek pjesa mashtrimi dhe pastrimi i produkteve të veprës penale. Okej. Do vazhdojmë sigurisht nëse ka, për shembull, nëse ka pika të tjera, një nga shkeljet e para prokuror të dyshuara ndosje në SPAK ka të bëjë me dhënien e një bonusi prej 8 pikësh për shembull nga Këshilli i Ministrave për propozimin e pakërkuar të kompanisë së regjistruar në Holandë. Sipas SPAK-ut, antarët e Komisionit të Dhënies së Koncesionit kanë vepruar në kundërshtim, po citoj, me ligjin duke propozuar dhënien e bonusit pa hartuar një raport për mbledhës, thuhet.